drita e ditës dhe zana e kënetës. Kjo ishte një pjesë e botës ku zanat shfaqeshin brenda një ore pas lindjes së një princi apo e një princeshe. Ato shfaqeshin për të shqiptuar fatin e foshnjës. Ishin 6 zana të cilat jetonin në një pyll të dendur me drurë të trash, por ishte edhe një që nuk jetonte në pyll, përkundrazi. Ajo jetonte në kënetë. Ajo ishte e re në mbretëri dhe asgjë nuk donte t'ia dinte fare për zanat e tjera, sepse ajo ishte e ligë, egoiste dhe mizore. Një ditë, zanat e mira të ulura rreth tryezës ishin shumë të shqetësuara, sepse atë natë morën lajmin e lindjes së një princeshe në tokë. Ne duhet të jemi të kujdesshme. Kush e di se çfarë magjie të keqe mund t'i bëj zana e re kënetës fëmijës? Ajo nuk na ka takuar ende të gjithave, kështu që nuk e di se sa prej nesh do të jemi atje. Ndoshta dy mund të fshihemi pas shtyllave të pallatit dhe pastaj të ruajmë bekimet tona për në fund. Në këtë mënyrë, nëse zana e kënetës bën diçka të keqe, ne do të jemi në gjendje ta kundërshtojmë atë dhe ta shpëtojmë fëmijën. Po, ky është me të vërtetë një mendim i mirë. Dhe atë natë, sapo princesha lindi, siç ishte zakoni, në prani të mbretit dhe të mbretëreshës, u shfaqën pranë fëmijës për të dhënë bekimet e tyre 4 nga zanat e mira, ndërsa 2 nga zanat e mira u fshehën pas shtyllave të mëdha në dhomat e mbretit. Ne do t'ju quajmë princeshë dritë dite, sepse kudo që të shkoni do të përhapni dashuri dhe ngrohtësi. Zemra juaj do të jetë plot guxim dhe vendosmëri. Gjithmonë do të jeni në gjendje të ndani të drejtën nga e gabuara dhe të bëni zgjedhje të mençura. Gjithmonë do të jeni e dashur dhe e respektuar. Mbreti dhe mbretëresha ishin shumë të lumtur dhe mirënjohës kur i dëgjuan bekimet e mrekullueshme të tyre. Por pikërisht në atë çast, si për të prishur gjithçka, mbërriti zana e kënetës. Ato ju quajtën dritë dite. Atëherë unë ju bekoj për sa kohë që zgjatë drita e ditës ose drita e dukshme, ju do të qëndroni në gjumë. Kështu do të jetë ditë pas dite, çdo ditë e jetës suaj. Ho, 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 ho! Por do t'jeni e zgjuar dhe e gëzuar gjithë natën. Si guxon të më ndërpresësh? Por ju e kaluat radhën. Ah, por po qeshja, nuk kisha mbaruar akoma së qeshuri. Kështu që unë kam një mundësi të dytë. Po, ju do t'jeni e zgjuar dhe e gëzuar natën, por gëzimi juaj do të jetë si që është hëna. Jeta jote do të ndryqohet dhe do të venitet si hëna. Zana e kënetës qeshi dhe kishte një të qeshur shumë të gjatë. Dhe zana e mirë që mbeti priti derisa ajo heshti. Pastaj, ajo u afrua. Unë besoj se tani mbaruat. Oh, po, sana që në keni kështu? Ahahaha. Dhe një ditë, kur dikush të puth dorën, pa e ditur kush je, do të çlirohesh nga magjia e të fjeturit ditën dhe do të shkëputesh nga lidhja që ti ke me hënën. Ha, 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 mendoj se radha juaj tani mbaroj. Ha, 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 ha. Dhe kështu ndodhi. Princesha qeshte dhe këndonte gjatë gjithë natës dhe flinte gjatë gjithë ditës. Ajo do t'ishte e gëzuar dhe e ndritshme në netët e hënës së plot. Ndërsa hëna rritej dhe ndriçonte çdo natë, edhe princesha do të bëhej më e ndritshme dhe më e këndshme. Kështu, në ditët e hënës së plot, ajo ishte më e lumtur dhe më e shëndetshme. Por teksa netët kalonin dhe hëna zvogloi dhe zbehej, derisa më në fund ajo edhe zhdukej për pak kohë, edhe princesha mpakej dhe zbehej derisa natën e hënës së re
ajo pothuajse duke i e vdekur. Dhe kështu ajo binte në gjumë të thellë, sapo fillonte të zbarthte agimi për të mos u zgjuar derisa dielli zhdukej në perëndim. Megjithse ishte e bërë tashmë 20 vjeçe, princesha nuk e kishte parë as edhe një herë diellin. Zemra e saj ndjente dhimbje nga që familja dhe miqtë e saj vuanin për të. Babi, dëshiroj të zhvendosem në pyll në vilën Rosewood. Jo, qëndro këtu në palat me ne, bi. Zemra jon nuk duron të qëndroj larg teje. Edhe mua më thyet zemra, baba. Të shoh dhimbjen në fytyrën tënde kur unë bëhem e zbet dhe e smur me hënën që zbehet. Në pyll do të ndihem e lirë. Nuk do të shoh lëndimin që ju shkaktojnë mallkimet e mia. Më lër të jetoj atje derisa të më hiqet mallkimi. Por... Lëreni të shkoj. Tani ajo është mjaft e rritur. Dhimbja jo nuk është më e madhe se e saj. E kuptoj se sa keq duhet të ndihesh. Shko, bija ime, dhe ktheu kur të kesh parë diellin. Ne do t'jemi këtu, duke pritur për t'ju përqafuar fort. Kështu, princesha filloi të qëndronte në pyll vetëm me disa zonja të cilat kujdeseshin për të kur ishte sëmur. Princesha, kur ishte mirë, pëlqente të endej në pyll, edhe të bënte shëtitje të gjata. Dhe ajo do dëshironte të endej për herë në pyll, larg syve të zonjave të cilat e prisin të trishtuara, teksa ajo fillonte të venitej. Një ditë, një i huaj, i cili humbi rrugën në pyll, erdi në këtë vilë të vogël edhe të çuditshme. Po, mirë se erdhe princi Eduard. Ju më njihni? Sigurisht, princ, pasi unë jam një zan. Atëherë, ju duhet a dini se baba im ka humbur luftën dhe kjo më detyroi mua që t'jam mbathja në pyll. Kështu, ndonjëherë duhet të ikësh për t'u kthyer të luftosh një ditë tjetër. Zana i shtroi princit një tryezë të bollshme dhe një shtrat të rehatshëm për të pushuar gjatë natës. Të nesërme në mëngjes, kur princi ishte duke u larguar nga vila e Zanës, qëndroni larg kënetës, e cila shtrihet thellë në pyll, dhe mbaje mend bir. Një çast dëmshurie është më e fuqishme se magjia më e fuqishme e botës. Siguroj që nuk do të harroj kurrë këshillën tuaj. Dhe kështu, princi u fut në pyll. Hëna e plot do zgjaste edhe trenet. Ndërsa po kërkonte për një vend për të pushuar, ai dëgjoi të këndonte zërin më melodios që kishte dëgjuar të këndonte ndonjëherë. Ai shkoi në drejtim të zërit. Aty pa vajzën më të bukur që hëna kishte ndriçuar ndonjëherë. Ajo po valzonte dhe po këndonte në ndritën e hënës, dhe dukej sikur gjithë gëzimi dhe dashuria e kësaj bote ishin vendosur brenda zemrës së saj. Princi qëndroi hipnotizuar pothuajse gjatë gjithë natës, derisa pak përpara se të zbarthte agimi, disa zonja erdhën dhe e morën vajzën me vete. Dhe kjo ndodhi për 3 net rresht. Princesha këndonte bukur dhe me shumë dashuri, por gjendja e saj e mirë do të vazhdonte deri natën e hënës së plotë. Atë natë, princi i u ofrua saj. Unë kam 2 net rresht që qëndroj këtu duke ju dëgjuar juve. Zëri juaj është kaq i bukur. Unë jam princi Eduard. Ju lutem më thoni, kush jeni ju? Unë jam princesha Dridite. Dhe ju jetoni këtu, në pyll? A e keni parë diellin? E po, kush nuk e ka parë diellin? Duhet të iki. Ju lutem mos më prisni më. Kishte një trishtim të tillë në zërin e princeshës, saqë zemra e princit ndjeu dhimbje për të. Por, meqense ajo nuk donte që ai ta shihte përsëri, princi, si zotri që ishte, u largua prandaj dhe u en në pyll për shumë ditë. Kaluan vetëm 3 net për hënën e re. Atë mbrëmje, ndërsa ishte duke bredhur, pa një grua të shqesuar e cila kërkonte dikë, ajo po thriste. Princesh, princesh, po ku jeni?
zonjë më dukeni shumë e shqetësuar. A mund t'ju ndihmoj? Princesha ju ndoli për shëtitje dhe nuk është kthyer ende. Kur princi e dëgjoi, ai vrapoi menjëherë i nxitur nga dëshira për ta gjetur princeshën. Ai kërkoi në gjithë pyllin derisa në fund arriti në kënec. Zana e kënetës e vuri re. Ajo nuk e donte që ky huaj të qëndronte pranë princeshës, sepse ai rrezikonte t'i futhte dorën duke e liruar kështu nga mallkimi i saj. Kështu që ajo i bëri atij një magji. Ju kur nuk do të dëshironi të puthni dorën e princeshës dritë dite. Princi u enthë në përpyll dhe, apritur, a i pa në arsirë diçka të çuditshme. A i shkoi drejt saj. Ishte një grua e mushuar që dukej tmerrsisht e raskapitur dhe e zbet. Ajo me zi arriti të hapte sytë. A mund ju ndihmoj unë, zonjë? Çdo qas që kalonte, plaka dukej se bëhej më e zbet dhe më e dobët. Dhe princi nuk dinte çfarë të bënte. Ai pa lotët që i binin nga sytë plakës. Princi nuk dinte si ta ngushëllonte. Ai i masazhoi duart, i lidhatoi ballin dhe më pas, me dëmshurinë e thellë që ndiu për të, ai i puthi dorën e saj vetëm e vetëm për ta ngushëlluar. Në çastin që ai e puthi dorën e saj, gruaja nisi të ndryshoi. Ajo filloi të bëhej vetvetja, princesha drita e ditës. Zana e kënetës e ndjeu prishin e mallkimit dhe fluturoi menjëherë për në vendin ku ishin princi dhe princesha. Princesha? Jo, kjo nuk mund të ndodhë. Unë ju kisha bërë magji që nuk do të donit kur të puthni dorën e saj. A i ja puthi dorën nga dëmshuria. Dëmshuri është kur bëjmë diçka edhe nëse nuk e duam. E bëjmë nga dëshira për të ndihmuar. Egoizmi juaj kur nuk do t'jetë në gjendje të kuptoj fuqinë e dëmshurisë. Dhe kjo është hera e fundit që unë ju shoh. Dhe tani do t'ju dëboj në vende të tjera, ku nuk do të mund të dëmtoni kur, asnjë njeri, asnjë krijesë të gjallë. Kur! Mos! Dhe pastaj, dielli u ngrit dhe princesha drita e ditës qëndroi zgjuar. Për herë të parë në jetën e saj, ajo pa në qiell këtë gjë kaq të bukur e kaq të mrekullueshme siç ishte dielli. Ajo tani ishte e lirë. Prindrit e saj e përqafuan butësisht dhe qan nga gëzimi që magjia ishte prishur. Mbreti ishte aq mirënjohës ndaj princit, saqë ai e ndihmoi princin Eduard që të rifitonte mbretërinë e tij si mirënjohje për çlirimin e princeshës. Princi dhe princesha më në fund ranë në dashuri. Ata u martuan dhe jetuan të lumtur përgjithmonë. Gjithashtu, ata vendosën që ta shijonin bukurinë e lindjes së diellit për çdo ditë të jetës së tyre.